Në një fshat të djegur gjatë luftës, banorët u kthyen vetëm me një qese farash në dorë. Shtëpitë ishin shkrumb, rrugët të heshtura. Ajri ende mbante erën e hirit. Një plak tha: "Kemi humbur gjithçka, por jo duart që mbjellin." Të gjithu përkulën mbi dheun e zi. Hodhën farat dhe përshpëritën si në lutje. Le të mbi jeta mbi dhimbje. Ditët kalonin. Dheu ishte i thatë, shiu vononte, por ata nuk u dorëzuan. Çdo mëngjes, gratë sillnin ujë nga burimi, djemt ndreqnin gardhet e djegura, dhe fëmijët luanin me zgurve, duke i dhënë frym vendit që kishte mbetur pa zë. Një mëngjes, një vajzë e vogël bërtiti. Po del jeshilja. Një filiz i vogël kishte qarë dheun e zi. Pastaj një tjetër e një tjetër. Pas pak muajsh, fshati u mbulua me grur të artë. Era frynte përmes arave, dhe valët e grurit dukeshin si deti që merr frym. Banorët dolën në pragjet e shtëpive të rindërtuara, dhe për herë të parë pas shumë vitesh, qeshën. Një plak, me duart në zemër, tha: "Dheu s'na e mori jetën, ai po na e kthen." Në mbrëmje, dielli perëndonte mbi ara që shndrisnin si flak ari, dhe në heshtjen e erës, duke sikur toka vetë përshpëriste. Unë mbijetova.